lajme ndër të tjera, do të nisë studentë Universitetit Gjirokastër janë rikthyer auditore dhe protesta në këtë qytet, por zbehet një pjesë studentë janë kthyer auditore për të ndjekur mësimin. Në bashkinë Gjirokastër nuk ka zona të bllokuar nga dëbora dhe pse janë disa zona rurale që paraqesin problematika nga gricat. Në Shqipëri 4% e vajzave nuk ndjekin shkollën në moshë të mitur, tendenca e analfabetizmit është në rritje. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jemi në edicionin informativ. Studentët e Universitetit të Gjirokastër janë kthyer auditoreve edhe protesta në kryeqytet po zbehet, një pjesë të studentëve janë kthyer auditore për të ndjekur mësimin. Ndryshe nga studentët e tjerë në gjithë Shqipërinë që protesta e tyre vazhdon dhe janë të këmbgulur në ato çfarë ata kërkuan, e kundërta ndodh në Universitetin e Qerem Çabej të Gjirokastrës. Studentët e këtij universiteti kanë zhvilluar vetëm një javë protest dhe tashmë janë ulur në auditoret e universitetit për të vijuar procesin mësimor normalisht. Universiteti Gjirokastër është kthyer këtë vit të ri në kushte normalitet duke vijuar procesin mësimor ndryshe nga studentët e tjerë në kryeqytet. Protesta e studentëve të qytetit të Gurt që në nisjet e saj jo vetëm që nisi me vonesë, por ishte tërësisht e paqartë dhe pse nga 8 pikat e drejtuar rektoratit ja dolën sigurojnë realizimin e 4 prej tyre. Me kamerën tonë vëzhguam në këtë universitet dhe vije i re se gjithçka ishte pjesë e një dite normale mësimi. Enigma ngelë çfarë do të ndodh, a do të kërkojnë dhe këta student shtyrjen e datës së provimeve, pas sipas tyre është e papërshtatshme për shkak të protestave. Në Tiranë protestuan ditën e djeshme dhe shtuan pikën e 9 në kërkesën e tyre, që është fuqizimi i ligjit të arsimit të lartë. Ata kërkuan dhe rritjen e buxhetit të arsimit me 5% të GDP-së, pikë e cila nuk u plotësua nga qeveria për shkak të pamundësisë ekonomike dhe financiare. Në mbledhjen e qeverisë në prag të fundvitit, ekzekutimi ratoi 12 vendime që nga heqja e tarifës së studimit për studentë nevojë dhe ekselent, përgjysmim për të gjithë studentët e tjerë, bursën shtetërore deri në 100.000 lekë të vjetër çdo muaj, investim në 27 milion euro në konvikte, si dhe nisjen e punës për kartën e studentit. Pas një modeli konkret nga një vend i bashkimit evropian. E megjithatë dhe auditorët e universitetit në kryeqytet tashmë kanë nisur procesin mësimor dhe vetëm një numër i vogël studentësh protestojnë. Me pak fjalë, kjo protestë që bëri e hon dhe jashtë kufive është në fund të saj. Mbetet të bëhet bilanci i kësaj proteste. Në bashkinë e Gjirokastrës nuk ka zona të bllokuara nga dëbora dhe pse janë disa zona rurale që paraqesin problematika nga ngricat. Bashkia Gjirokastër pas shërishjeve të dëborës po kthehet në kushtet e normalitetit dhe nuk paraqiten akse apo zona të bllokuara. Fadri Ibrahimi, shefi emergjencave civile në bashkinë e Gjirokastrës, tha për televizionin Kanal 7 se situata në këtë bashki po shkon drejt normalitetit dhe pse ka disa zona rurale që ende paraqesin problematik. Kardiq, Fush, Bardhë, Zhulat, Çepun, një pjesë në Picari janë disa nga zonat ku ngricat kanë vështirësuar qarkullimin dhe për këtë shkak sipas Ibrahimit, shtambi e emergjencave zbriti në teren për të marrë masat. Prej datës 4 deri në 6 janar ka patur rreshje në territorin e bashkisë Gjirokastër, ashtu si dhe në gjithë Shqipërinë. Me marrjen e informacionit nga Shërbimi Meteorologjik Kushtarak dhe ai qendror, në anën e bashkisë janë marrë të gjitha masat që situatën ta kemi në monitorim të vazhdueshëm. Kështu që të gjithë njësit administrative kanë qenë nga dishmëri, ashtu dhe bashkia qendër. Nga ana e administratorëve është njoftuar në kopër problematikat, rrugë të bllokuar, rrugica qoftë edhe problematika tjera në banorët e atyre zonave, si për të imta ashtu dhe për të trasha. Brenda teritorit në bashkisë Gjirokastër, kryesisht brenda qytetit Gjirokastrës, ka patur ngrica në disa segmente rrugore, të cilat në mënyrë të shpejtë të menjëhershme, është hedhur kryp në këto segmente dhe akset rrugore janë bërë të kalueshme nga mjetet dhe nga sorët. Gjithashtu, segmente problematike kanë qenë pjesa e Kardiqit, Fushbar, Zhulat, Çepun, gjithashtu pjesë e Picar, kolonj. Me marrën informacionit të kësaj situate, në grupi e emergjensës të bashkisë Gjirokastër, si dhe shërbime publike, ka shkuar në teren, ka bërë zhbllokime këture akse dhe jeta vazhdon normalisht. Një problem vetëm mbetet qyteti Gurdit Gjirokastër, si cili për shkak të terenit të pjerët mjafton pak akull në rrugë dhe vështirëson tërësisht qarkullimin si për automjetet ashtu dhe për këmbësorët. Për këtë çështje, Ibrahimi tha se zona po mbahet në vëzhgim. Sigurisht dhe sot që flasëm ka rrugë dhe rrugica të cilat kam prezencë ngrice për shkak të mos ekspozim ndaj rrezeve të diellit,
mos veprimit të plotë të skorjeve në këto sipërfaqe anglisash, njëkohësisht dhe në vendet të errta ku rrugicat ka prezencë të ujit për shkak të tubacioneve të çara për shkak të anglisave, depozitave të cilat rrjedhin në mënyrë të pakontrolluar, kemi segmente të cilat kalojnë me vështirësi nga ana e këmbësore. Në zonat malore, në zonat rurale, qoftë në rrugët nacionale, në shërbimi interurban, urban qytetas dhe rreth qytetas, shërbimi funksionon normalisht. Në Shqipëri 4% e vajzave nuk ndjekin shkollën në moshë të mitur, tendenca e analfabetizmit është në rritje. Sipas të dhënave të fundit, 63 milion fëmijë të moshës shkollore fillore rreth 6 deri në 11 vjeç nuk ndjekin studimet fillore, nga të cilat 34 milion vajza. Në vitin 2000, 58% e 100 milion fëmijëve që nuk ndiqnin shkollën fillore ishin femra. Deri në 2006, përqindja femërore në numrin global të fëmijëve që nuk shkollohen kishte rënë në 54%. 10% e vajzave të moshës shkollore fillore nuk ndiqnin shkollën, krahasuar me 8% të djemve. Megjithatë, kjo mesatare globale maskon dallime të konsiderueshme në nivel rajonal dhe vendor, thekson UNESCO në artikullin e saj më të fundit. Vajza në moshë shkollore kanë një dizavantaj në shumicën e rajoneve, përjasht në Amerikën Latine dhe Karaibet e Europës dhe të Amerikës Veriore, ku djemt ka më shumë gjasa të braktisin shkollën. Afrika subsahariane është rajoni me paparazit më të mëdha gjinore. Këtu vajzat përbëjnë 56% të gjithë fëmijëve jashtë shkollës dhe 53% të gjithë adoleshentëve jashtë shkollës. Në zën qendrore, Europën dhe Amerikën e Veriut, Amerikën Latine dhe Karaibet, nga ana tjetër, vajzat përbëjnë më pak se gjysmën e të gjithë fëmijëve jashtë shkollës. Në përgjithësi, norma dhe numrat jashtë shkollës kanë tendencë të rriten me nivelet më të larta të arsimit. Në nivel global, 1 nga 11 fëmijë të moshës shkollore, 1 nga 6 adoleshentë të moshës së mesme dhe të ulët dhe 1 nga 3 rinjtë të shkollës të mesme nuk janë në shkollë. Në Shqipëri, ajo që vjet re është i njëjti trend evropian. 4% e vajzave nuk ndjekin studimet fillore. Afrika subsahariane ka shkallën më të lartë të fëmijëve jashtë shkollës, ndërkohë në nivel global normat jashtë shkollore të meshkujve dhe të femrave janë gati identike, po kjo mesatare fshet dallimet në mes të rajoneve. Në total 139 milion të rinjtë të shkollës së mesme nuk ishin në shkollë në vitin 2016, 15 milion më shumë se numri i kombinuar i fëmijëve jashtë shkollës dhe adoleshentëve të moshës fillore dhe të ulët në shkollë të mesme. Nga këto 67 milion jetojnë në azin jugore. Në Shqipëri, problematika e arsimit mjedis kryesisht tek vajzat ka nisur që pas viteve 90, pasi në kohën e diktaturës ishte e detyrueshme dhe zbatohej nga të gjithë, jo vetëm arsimi i djemve, por edhe arsimi i vajzave. Tashmë arsimimi është bërë një betejë që duhet zgjidhur, pasi analfabetizmi do të ulet shumë shpejt këmbëkryq. Përqendrohemi këto mende në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti Shqipërisë Donald Trump thotë se do t'i tërheqë të dymit trupat amerikane në Siri me ritmin e dur, duke vazhduar njëkohësisht luftën kundër terrorizmit Shtetit Islamik. Në një koment në Twitter të hënë, presidenti Trump nuk caktoi ndonjë afatkohor për tërheqjen dhe folmi me sarkazizëm për atë që ai cilësoi si një plan shumë të pasaktë. Në gazetën New York Times, u thotë se zoti Trump do të ishte dorë nga deklaratat e tij të 19 dhjetorit për tërheqjet e shpejtë të trupave gjyqësorë, thanë se do të kërkonin rreth 30 ditë. John Bolton, këshilltari i sigurisë kombëtare i zotit Trump, tha atë dielën gjatë një vizite në Izrael se trupat e Shqipërisë do të qëndrojnë si derisa Shteti Islamik të mposhtete se administrata Trump kishte marrë garanci se Turqia nuk do t'i vinte shënjës luftëtarët kurd aleancë me forcat amerikane. Në komentet në Twitter, zoti Trump shkruante: "Ashtu si në deklaratën e origjinale, ne do të largohemi me ritmet e dhura, ndërsa në të njëjtën kohë do të vazhdojmë luftën me ISIS-in dhe të bëjmë gjithçka tjetër të jetë nevojshme." Zoti Trump pa u konsultuar me zyrtarët e sigurisë kombëtare befasoi aleat me njoftimin në muajin e kaluar se do të rrihte trupat e Shqipërisë nga Siria, kur ata kanë kërkuar sulm ajror nga Shteti Islamik dhe kanë shërbyer si këshillues për luftëtarët kurd. Hapi zoti Trump që përmbushin premtim të hershëm të tij për të nxjerrë trupat e Shqipërisë nga Siria, u prit me protesta, duke përfshirë ato në ligjvënës republikan dhe i çojnë dorëheqjen sekretarit të mbrojtjes Jim Mattis. John Bolton, pas takimit të së dielës me kryeministin e Izraelit Benjamin Netanyahu, diskutoi të hënë me zyrtarët turqisë mbi tërheqjen e trupave të Shqipërisë. Ai tha se mbrojtja e luftëtarëve kurdë që kanë ndihmuar për luftuar militantë Shtetit Islamik ishte një nga kushtet e nevojshme për tërheqjen e trupave amerikane nga Siria. Zoti Bolton tha se nuk ka ndonjë afatkohor për tërheqjen e trupave të Shqipërisë, por ky proces nuk do të bëhet në mënyrë të menjëshme. Komentet ishin konfirmuar i parë publik në administratën ku kishte tërhequr nga planin përparshëm se të rrihte trupat brenda 30 ditëve. Zoti Bolton tha se presidenti dëshiron të shohë shkatërimin e kalifatit ISIS-it, duke u referuar Shtetit Islamik, i cili kishte Rakën në Sirin Veriore si kryeqytet e territorit të tij fetare në Siri dhe Irak.
Gjykaturët e hënë urdhërojnë ndalimin e Ilir Vënsit opozit disa orë pasi një gjykatë e ultë liroi me kusht, ndërsa po gjykohet për akuzën e terrorizmit, faqësia e lajmeve shtetërore Anadolu. Eren Erdem, i cili humbi vendin e tij në zgjedhjet e vitit 2008, që i dha presidentit Erdogan pushtetin e ri dhe më të gjerë duke burgosur që nga qeshuria akuzuar për botimin e përgjithshme palishme, ndërsa ishte redaktori i gazetës të opozitës në vitin 2014. Vetajmon akuzat se ka ndihmuar pasuesit e klerit amerikan Fethullah Gulen, i cili akuzohet për krestimin e ngrushtë shtetit të dështuar gjatë vitit 2016. Prokuror kërkuan dënimin deri në 19 burg për Erdem, mbi antarësinë e një organizate të armatosur dhe ndihmën ndaj terrorizmit e Anadolu. Megjithatë, akuzat e vendosit të hënës se ai duhet të lirohet me kusht. Orë më vonë, një gjykatë e lartë përmbysi vendim për lirimin pas një apeli nga prokuroria e Stambollit për arsye se Erdem mund të largohet nga Turqia për të shmangur një dënim të mundshëm. Të paktën 7 persona kanë humbur jetën në Alpet e Australisë, Zvicrës dhe Italisë gjatë një fundjavë me rreshtje të shumta të bërë temperatura të acerta që kanë mbërthyer gjithë Evropën. Rreshtë dëborës kanë bërë që niveli i alarmit për orteqet në Bavari dhe Austri të rriten, ndërsa qytete e vogël e Shën Johanit është evakuuar. Mbi 2000 rrobat besohet se kanë rënë në zonat e Alpe në Austri ditë të shkuara. Mijëra turistë kanë bërë bllokuar për shkak të rrugëve të bllokuara, ndërkohë që studentët kanë mbërthyer Evropën përfshirë Greqinë dhe Gjermaninë. Rreth 120 fluturime janë udhëruar në aeroportin e Minut, ndërsa në Greqi 66 vjeçare u gjetë vdekur pasi makinu përfshin në një aksident në mes të stuistës të borës. Trupi bashkëshorti të saj dhe një tjetër buru gjetën një ditë më vonë. Temperatura në Greqinë qendrore dhe veriore kanë rënë në zero që prej një jave. Autoritetet janë gatishmëri për shkak të valës së radhës të sëftotit që ka goditur vendin gjatë ditës. Të shtunë në zjarr fiksit shpëtuan dy francezë të bllokuar në pyll në ishullin e Lesbosit, ndërkohë Britania e Madhe është përfshirë nga një mas ajri polar me era arktike dhe kaos në udhëtime. Bora ka përfshir pjesën më të madhe veriut të vendit. Temperaturat janë në zero me erën e ftohtë që i bën të ndihet në -10 gradë Celsius në disa pjesë të vendit. Disa peshkuk polak duhet të humbasin punën pasi Papa Francesku të marrë në dorë një raport në muajin e ardhshëm ku do të akuzojë ata për dështim në detyrën e tyre për të raportuar raste pedofilisë brenda kishës katolike, thanë disa aktivistë të hënën. Kisha katolike romake në Barbotë në shende duke u ngatëruar në kriza që përfshin abuzim seksual të të mjetën në numër vendesh, përfshir kilin Shtetet Bashkuara të Amerikës, Australinë dhe Irlandën. Në Polonin katolike të devotshme debati mbi këtë çështje ka filluar me vonesë, por fondacioni antipedofilik Moskini Frik po hartoni raport mbi abuzimet dhe thasë se shpejt do të informoj prokuror polak për 20 krime seksuale të mëparshme. Deri në fund janar do të keni një raport që dokumenton neglizhencën e peshkove polak, e cila do të paraqitet në shkurt në Vatikan, thënë konferencë për shtyp Johanna Stengut, Willis Gus, një aktiviste legjizvënëse nga partia e vogël opozitës tani. Kur doli se peshkopët në Kili kishin fshehur krime pedofilisë, ata humbën vendin e punës. Mjaft peshkop në Poloni, duhet të kenë një tat pasojë, tha ajo. Peshkopët e lanë nga gjithë bota do të takohen me Papa Francesku në një konferencë në Vatikan në shkurt për diskutuar mbrojtjen e të miturve. Organizata thon se kisha duhet treguar përgjegjësi të plotë do të rrezikojë të humbas besueshmërinë më tejshme në mbarbotën. Në fushatën e saj për të ekspozuar priftërinë pedofilinë në Poloni, Moskini Frik në tetor vendosën një hartë interaktive të pedofilisë në internet, e cila ka marrë 5 milion klikime dhe nxiti rreth 300 akuza për sjellje të keqe nga klerikëve. Duke lënë pas zhvillimin nga rajon dhe bota, përqendrohemi sërish me informacionet në vend. UEFA ka nisur një hetim për ekipin e luftëtarit për trukime të ndeshjeve. Për shkak të hetimit, fondi prej 240.000 euro është ngrirë. UEFA ka hapur një proces hetimor ndaj luftëtarit, ku ka hapur investigimet për ndeshjen që gjirokastrit të luajtur në Europë në verën e 2018 kundër letonezëve të Vreplis. Prej këtij hetimi të nisur, luftëtarët ishin bllokuar dhe 240.000 euro që i takonin për pjesëmarrje në turin e parë. Sistemi kompjuterik UEFA-s që shërben për zbulimin e manipulimit të ndeshjeve sinjalizon luhatje të çuditshme dhe për këtë motiv ka nisur dhe ky proces, që në fakt ndodh rëndom në raste se ka dyshime. Deri në vendim të dytë dhe fondi UEFA-s për 240.000 është ngrirë dhe kjo ka sjell dhe një lloj problematike financiare në klubin Gjirokastrit. Mosmarrja e fondit i ka nxjerr drejtuesit jashtëplanet për prallogaritura më herët. Ditën e djeshme është publikuar shpresa trondiste që UEFA i dërgon FSHF-s për ta njoftuar se luftëtari është në hetim pikërisht për ndeshjen ndaj Veplis. Kujtojmë se Brurezin u ndeshën me letonezët dhe se në ndeshjen e parë u thyen me shifrat 15-0, ndërsa në kthim barazuan me rezultatin 13-3. Dhe duhet thënë se ishte pikërisht takimi i zhvilluar në Shqipëri që u shoqërua me hije të forta dyshimi, referuar dhe luhatjeve të frikshme të koeficientit. Bluzin dhe pse në disavantazhin 1-2 deri në minutën e 54 arritën të përmbysin rezultatin në 3-2, ndërsa në minutën e 90 shifrat u fiksuan në 3-3. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim.
kanal7gjirokastër.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mu të nëndishni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut 5 minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajmë, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri jone përbashkë. Me parë shikimin e modit, përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programeve im bashkëmiru pafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.